Ja si të bëni në shtëpi pa u lodhur shumë, deodorantin tuaj pa harxhuar asnjë qindar. Deodoranti është një produkt i higjienës personale, pasi neutralizon erën e keqe të djersës. Megjithatë, pse të blini këtë produkt kur mund ta bëni atë vetë në shtëpi? Ky është lajm i mirë për të gjithë ata që janë në kërkim për një zgjidhje të qëndrueshme. Ka disa formula natyrore që mund të përgatiten në shtëpi me përbërës bazë për të krijuar një deodorant pa kimikate. Ndaj mbajeni shënim të recetë, e cila mund t'ju vijë shumë në ndihmë. Deodorantet me vaj nga pema e çaj. Vaj nga pema e çajt është një antibakterial i fuqishëm, në gjendje që të eliminojë bakteret që rriten në sqetulla, përgjegjëse për erën e pakëndshme. Aplikohet direkt në lëkurë, mund të jetë pak agresiv, dhe për ta zbutur ju duhet ta përzieni atë me ujë trëndafili. Përbërësit që ju duhen janë 5 pika nga vaji i pemës së çajit dhe një lugë gjethe me ujë trëndafili. Përgatitja. Përzieni vajin e pemës së çajit me ujë trëndafili. Aplikojeni solucionin direkt në sqetulla, duke qenë të sigurt që të thithet plotësisht nga lëkura. Më shumë gjasa do të jetë nevojshme të përsëritet aplikimi disa herë në ditë, për shkak se efekti i tij zgjat vetëm disa orë. Gjithashtu mund ta përdorni atë çdo ditë. Deodorant nga agrumet. Era e athët e agrumeve dhe aciditeti i tyre ndihmojnë në neutralizimin e aromave të këqija dhe për të luftuar bakteret. Kjo recetë është e thjeshtë dhe shumë ekonomike, pasi kjo kërkon vetëm lëkurën e disa prej agrumeve, përbërësit që ju duhen janë: lëkura e 3 portokajve, lëkura e 3 limonave, 1 litër ujë, 1 kg kripë deti dhe 3 lugë sot buke. Si fillim, pritini në copa agrumet dhe i vendosni ato të vlojnë në 1 litër ujë. Kur të jetë gati, kulloheni dhe mbani atë me një anë për kohën e larjes. Hidheni këtë zgjidhje aromatike në vaskë, i shtoni kripën e detit dhe sodën e bukës. Futuni dhe relaksoheni në këtë përbërje për të paktën 15 minuta. Kjo larje jo vetëm që do të shërbejë për të neutralizuar erën në sqetulla, por edhe për të gjitha zonat e trupit ku kanë aromë të keqe. Mund ta përsërisni këtë çdo herë që t'i jepet mundësia. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu.